problemi është këtu. Tani, të gjitha këto ulërimat e Ilir Metës, ose këto gjestet e tia, me hipje zbritje në përshkëmbinjë, në përhekura e të tjera me radhë, apo me këtë vokabular, me këtë fjalor, as pak të denjë për një ish president, jo e jo, kur në kurus, për edhe për një politikan, do si do, të gjitha këto, thelbin edhe lufta nash që ka filluar brenda të vetëve, është një lloj si paraardhësi i vetë, që e filloi, domethënë, po paraardhësi i tij, domethënë, ish president e pastaj ish kryeministri Sali Berisha, që bëri të njëjtën gjë, domethënë, i duhesh patjetër një mburoj, dhe mburojnë ai gjeti foltore. Domethënë, e shkatroi PD-n edhe mori foltore. Këtë po bën dhe Meta, dhe Meta thua, tani, meri themelimin Meta tani, e partisë. Meta meri themelimin, do që të marri, domethënë, ja ndjek ustajin, se ka ndjekur gjithkohon. Ai po largon Monika Kryemadhin, po largon gjithë bashkëpunëtorët që i kishte më të afërt. Këta po i largon, se ka marr disa të rinj aty, edhe këta të rinj që ka marr. Me Petraq Milon. Po, Petraqin, djalin e Gaqos, ka marr disa në ata që e ka, domethënë, e ka menduar se e ka fuqin aty, se ka fuqi tjetër ata, pak më larg fuqi e tyre, ky është 91-shin. Dhe duke krijuar pra këtë Partinë e Lirisë me një statut të ri tashmë, sepse atë statutin e LSI se konsideron të vjetër, të kaluar. Është të i kaluar ai që me kongresin sepse ndryshoi emrin. Po jo vetëm aq, por ai midis rreshtave ai statut 20% kishte, domethënë, korrupsionin do ta bëjnë, po 20% na kanë dhënë neve pushtet dhe për këtë domethënë këtu e kemi pjesën neve. Tani me këtë që po bën të riun, përveç që pasurin po e ndanë, do më thënë, edhe po i lere hatë ata që kanë vjedhur e kanë grabitur e të tjera, edhe që ta kenë, ta mbajnë, edhe mos të prekë, mos të prekë u spak, qartë. Por nga ana tjetër, dhe që ajo, do më thënë, eshte më e rëndësishme, me këtë që ka, që do të krijoj, pra me këtë pjesën, do më thënë, që do t'i mbetet, do më thënë, tashme, këte e ka 100% për vete, qka do të thotë, që me këte do luftoj thjesht dhe vetëm për të mbrojtur, edhe nga burgu, për të mbrojtur, do më thënë, dhe për të mbrojtur nga burgu, më shumë për këte e ka, okay. Sepse pjesën tjetër nuk okay. Ka fuqia jo të mbroj, se është e implikuar vetë, edhe në këtë kuadër, jep dhe mesajet, mesajin u a jep këtyre, u thotë, që mos u bëni bashkëpunëtor me drejtësinë, u thot këtyre që kanë vjedhur bashkë me të dhe kanë qenë bashkë në grupin e kriminal të hajdutërive të shumta, pra u thot mos u bëni bashkëpunëtor, siç i thot edhe Kastriot Ismailaj dhe atë ja dha mesazhin duke thënë aty që vajtën e gjoja s'ka folur Kastriot Ismailaj. Po është pyetur prapa e ka folur, faktikisht, kështu që është pyetur dhe ka folur. Po ka folur sepse i doli miniera e zingut atje, nuk e fshet dot ai, nuk e zgjina. Po erën e fundit që keni folur, ke thënë që ka thënë e bëra burgun tim, nuk flas më për asgjë tjetër. Jo, po e trasoi gruaja e vet, e trason dhe gjërat e tjera, e trasoi dhe miniera e zingut atje, e trasoi dhe Rebeka, se shpëtu dhe Rebeka. Dion, Rebeka e famshme që s'ia morën vesh. Rebeka e famshme, Rebeka i mirë dhe valixhet me euro, që vajti çoj atje me Kastrioti Ismailaj, të dy bashk, në emër të Ilir Metës në Kongo, nuk vajti kështu ajo kot atje. Dhe pra për këtë shkak ai e bën dhe prandaj e futet tani do gjoja edhe në luftë me këta po me këta të vetë. Po ti vazhdon këmbull që kjo është gjoja. Po kjo pjesë e këtyre njerëzve mos e diskutohet, është vetëm në këtë, okay, mirë, këtë aspekt. Kalojmë se aty nuk i intereson ta zvogloj forcën e vet, sepse ai po përgjysmon forcën e vet. Ai katër deputet mori duke patur tër bashkë këta. Po tani që kalojmë në publicitet, në pjesën e fundit do flasim për Fredi Belerin, kandidati i Demokracisë së Re për Parlamentin Europian nga Burgu. Pas pak.